Me bombardimet e para përgjat kufirit ka nisur edhe operacioni ushtarak i Turqisë kundër forcave kurde në verilindje të Sirisë. Lajmi është bërë i ditur nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan përmes një postimi në Twitter. Ushtria turke synon të neutralizoj kërcënimin terrorist kundër Turqisë dhe të krijoj një zonë tampon për të lehtësuar kthimin e refugjatëve sirian në shtëpitë e tyre. Sipas Observatorit për të drejtat e njeriut në Siri, predhat e ushtrisë turke kanë goditur disa zona me civil, mes të cilve ka patur dhe shumë viktima. Bashkimi Evropian ka kërkuar Turqisë që të ndërpres operacionet ushtarake, duke thënë se ato kompromentojnë përpjekjet diplomatike dhe ka paralajmëruar se BE nuk do të paguaj për asnjë euro për atë që Ankaraja i quan zonë sigurie. Mira sirian që banojnë pranë kufirit kanë marrë aratin nga vendbanimet e tyre, fuqit botërore kanë frikë se aksioni ushtarak mund të hapë një kapitull të ri të përgjakshëm të luftës në Siri dhe të përkeqësoj paqëndrueshmërinë e rajonit. Kurdët janë gardianët e të paktën 5.000 të burgosurve irakian dhe sirian të ISIS dhe 1.000 luftëtarve nga 55 shtetet të tjera.